Qysh kemi qena përpara, edhe që tash po du me tregu drejt, s'di a jena kon normal, a jena kon tafta, na nuk kena dit me kërku kurgjo prej burrit. Tash i kam 55 vjet, edhe unë që tash kum nisë më bo pak materialiste. Po, së më kam mësu burri, po fëmija. Fëmija. Tash janë rritë fëmija, ma gjujnë qantën, mi gjujnë teshat, mi gjujnë senet, mi dojnë ato, mi bin tjerat, e tash pja kërkoj edhe burrit, masi me kus mi ka pru, E mi çka ka po thot dhanë. burri, çka ka thonë për herë të parë kur të ka ndëgju duke bo kërkesa ndoshta që si ke bo asnjëherë më herët? Kur A, nuk shudit? kum po kërkesa, jo që s'kum po qef, jo që s'kum lakmu, po s'kena dit me kërku. Jo lumë sot, këtyne femna sodit, i kam katër nuse, si ylla, hypin.